Naim Sulejmani është pronar i një kafeterie në Prishtinë, i cili që nga fillimi i pandemisë ka ndërprerë punën për shkak të masave të ndërmarra nga qeveria për parandalimin e përhapjes së koronavirusit. Ai thotë se pandemia u ka shkaktuar dëmë të pariparueshme. 13 marsit, kur e kanë mshel shkollat, edhe kur ja nisi kjo pandemia, atëre edhe na i kena mbyll. Po sisht ne nuk i kena llogarit hala, po për shembull qirajën s'kena mujt me pagu. Punëtorët s'kena mujt me adhon rrogën plotësisht, një pjesë vetëm, me shpresa që ma vonë puna në ashtë pak qilet edhe e kompenzojmë ato që s'kena mujt me adhon. Pronarët e bizneseve të sektorit privat kërkojnë nga qeveria masa stimuluese për të tejkaluar sa më lehtë pasojat ekonomike të pandemisë. Për pagesat punëtorëve ja kena bëhet dyqysh, ala do më thonë nuk kanë marrë kur gjo. Nuk kanë qitë pishtetit që kanë përre dhe që të pakën e mërgjente, s'kemi marrë. Dhe më thonë, kur gjë punëtorë s'kanë marrë, që me thonë, me qëto tona që shkina me mujtë vetë me mbjetu. Humbjen të janë të maja për ne dhe që ju kete dina, po ne në mundin më endë që ka tutje. Ajo është problemi jonë, edhe punëtorë kemi mundu sa do pak me të me kanë më mundu dhe për ta që me financu dhe një pjesë na dhe një pjesë shtetit, presin për shtetit në andimu. Da e na gastronomia është në gjendën më tronë për momentin në Kosovë. Qeveria e Kosovës ma në të pakos emergjente fiskale, po mundohet të dalë në ndim bizneseve për ta të i kaluar krizën ekonomike. Mirë po si pas kryetarit të Odës ekonomike të Kosovës, Berat Rukiqi, qeveria është vënuar me pakon emergjente. Ka shumë vënesa në procedura edhe disa pasjartësi cilat e ndër për cilin implementimin e pakos emergjente. Vetë fjale emergjente në kuptan që veprimi duhet jeti shpejt, emergjent. Dhe më thonë duhet me qenë që është jo ma shumë se 2-3 javë një zbatimi një pakot e tilë që është ka ndodhë dhe në vendet tjera. Ta shë jemi duke folë 2 muaj pas vendosjes e masave kufizuese që kanë qenë të dëmëzdëshme për parandalimin e pandemisë dhe ende mjetet nuk janë në dispozicion të biznesit apo të punëtorëve. E vonesa në zbatimin e pakos emergjente si pas kryetarit të Odës ekonomike të Kosovës, Berat Rukiqi, do të ndikoj që të ketë vonesa edhe në rimëkëmbjen ekonomike. Edhe aty të emergjenca kemi vonesa, edhe kemi vonesa, saj përket, edhe do të kemi vonesa, dhe më thanë që në shumë rëndësi të theksohet, saj përket pakos emergjente, duke ditë edhe vetë problemin e vendimarjes. Dhe më thanë, ne kemi kurzime tash në shuzimin e shumë mjetëve që mujnë marë më shtetje në formë të kredive nga ose përkrage financiare nga institucionet financiare ndërkomtare, pasi që një pjesë e këtyre duhet me kalu si marveshje ndërkomtare financiare dhe njëtat nuk mjaftojnë të miratohen vetëm në qeveri, po duhet më ratifiku edhe në parlament. Dhe në këtë binomin qeveri-parlament kemi tash një hendek në bëndimarje duke ditë që parlamente ka shkarku qeverin. Pas përhapjes o pandemis COVID-19, një numëri madhi bizneseve në sektorin privat janë mbyllur si mas parandaluese për përhapjen e virusit.